Sa Li Berisha premton se ndër veprimet e para që do të marrë qeveria e Partisë Demokratike, nëse fiton zgjedhjet e ardhshme parlamentare, do të jetë shpallja non grata e Alex Soros, djalit të George Soros dhe fondacionit të tij. Mafia ndërkombëtare më e rrezikshme e kohrave me në krye George Sorosin mori një goditje ndër më të fuqishmet në kokë me datën 5 nëntor nga qytetarët amerikan, të cilët me votën e tyre firmosën mrekullin amerikane, dhe jo vetëm amerikane. Kështu që është një betejë e gjerë, është një betejë jo e lehtë, por natyrisht shqiptarët nuk do të kenë më çdo dy javë mysafir të paftuar për shumicën e tyre krye mafiozin Alexis Soros, i cili në udhëtimet e tij enigmatike, të mistershme, nuk ka njeri që mund thosë se çfarë e shtyn të atë të vinte çdo 2-3 javë dhe çfarë transporton të aju, por dhe këto po shkojnë drejt fundit. E garantoj Alexis Soros se në akt të para fondacionit ti do mbyllet njëre për gjithmonë në Shqipëri. Dhe ai do shpallet non grata. Berisha akuzon se shpallja e tij non grata nga SBA është bërë mbi trillimet e sponsorizuara nga George Soros.